Ajo çfarë kemi vënë re edhe gjatë ditës së djeshme, po thuaj se i gjithë kati i parë në gjitha bizneset, apo edhe lokali që është shumë pranë në vendit ku humbi jetën 52 vjeçari, janë të gjithë të pajisur me kamera, por duke qenë se është gjuajtur nga një lartësi, nga lartësia e pallatit, në drejtim të 52 vjeçarit, kjo e bën të pamundur dhe të vështirë për grupin hetimor për të bërë të mundur identifikimin e autorit. Le ta shohim ndryshe, le ta shohim që autori apo autorët apo organizatorët e ngjarjes e kanë marrë shumë mirë parasysh që në këtë pik, pikërisht në këtë pik, nuk ka fushpamje asnjë nga kamerat të bizneseve aty pranë, sepse nuk është rastësi që pikërisht nga ky kënd është e pamundur që të identifikohet në kamera apo jo. E para, e dyta, me një goditje teke. Me një goditje teke. Me këtë armë, nga kjo distancë, goditja është dekeprurse, pra le të themi që nëse do të flasim me gjuhën e njerëzve që meren me këtë lloj fushe dhe ekspert të fushës, do të themi që kemi të bëjmë me një profesionist i cili merë përsipër goditjen teke, mos të kapet, mos të lëri gjurmë dhe gëzhojën në vendngjarje. Është kujdesur deri në detaje. Deri në detaje. Pra shkosa policia ka shumë mungesa provash për të shkuar drejt identifikimit të autorëve të kësaj ngjarje. Në fakt dyshohet se ka qenë i vendosur në mënyrë statike, kjo për të siguruar kështu edhe ekzekutimin e 52 vjeçarit, edhe pse vlen theksohet për disa orë ka luftuar me jetën në spitalin e Tramës, fatkesisht mëngjesin e së enjtës nuk ja doli dot. Por ndërkohë nga ana tjetër, tashmë kamerat e sigurisë nuk janë fokusuar vetëm në këtë zonë, por është shtrirë perimetri i kqyrjes së kamerave të sigurisë, por ende nuk ka diçka konkrete, ndërsa sa i përket gjithashtu edhe kqyrjes së telefonit të 52 vjeçarit, pasi ka pasur dyshime nëse ishte nxjerrë në prit, nëse ka pasur një telefonat apo mesazhe të shkruara, të paktën vetëm pak para minutash se të regjistrohej kjo ngjarje pra rreth orës 23 të mesnatës mërkurës, por ka rezultuar se nuk ka pasur diçka të tillë dhe nga telefoni i 52 vjeçarit nuk është arritur të ndihmoj, nuk e ka ndihmuar grupin hetimor për të hedhur më shumë dritë drejt kësaj drejtë atentati. Edhe kjo duhet marrë parasysh. Pra, të godasësh natën do të thotë që ose arma ka rreze të cilat kanë fushpamjen e duhur, ose është një profesionist i cili merr përsipër natën, në një orë ku ka dhe fishek zjarre të cilat shoqërojnë atë ndrimin në orës 12 që ne e dim. Pra ka zhurma rreth e qark, sepse dyshohet që pak momente për para se të ndodhte apo pak momente pas vrasjes, ka patur edhe fishek zjarre. Në sfond, ka ruajtur momentin që është i pashoqëruar nga familjar. Nuk ka pasur asnjë person, as në zonë. Kemi të bëjmë ku për fat të mirë nuk ka dëme të tjera nga ato që kemi parë rëndom në ngjarjet e kohëve të fundit. Më larë se në Shkodër, dy javë më parë në pamë se çfarë ndodhi. Duket se policia po përballet me ngjarje shumë të sofistikuara, ajsa duket sikur janë një hap përpara policisë. Në fakt, gjithnjë duket se sofistikimit të tyre. Autorët gjithnjë janë një hap përpara policisë, nëse më përpara kemi parë që kanë pasur akses në kamerat e sigurisë, akses të cilën policia nuk e kishte, tashmë duket se autorët teksa sigurohen shumë mirë për vendin në cilin ekzekutojnë, nga ana tjetër përdorin edhe mjetet me të cilat ekzekutojnë armët, i përdorin shumë të sofistikuara, ku në fakt siç e theksova edhe pse ka 48 orë policia ende nuk ka gjetur gëzhon gëzhojën e armës e cila është përdorur, ndoshta kjo gëzhojë mund të jetë marrë edhe nga autori për të humbur gjurmë, por kjo mbetet për të parë në vijim dhe se sa kohë do i duhet grupit hetimor për të arritur për të shkuar tek autorët, ose ndoshta kjo do të jetë edhe rasti apo atentati i radhës i cili vijon të mbetet pa autor si shumë ngjarje të tjera në vendin tonë. Drejtorët e rinj të policisë në qarqe kanë dy dosje të nxehta, i Shkodrës dhe i Tiranës. Në fakt ditën e djeshme, për herë në dytë, ka qenë edhe komunikimi i ministrit Hoxha, i cili kërkoi gatishmëri dhe po ashtu nga ana tjetër zbardhjen sa më parë të ngjarjes së Shkodrës, duke mos përmendur në asnjë moment në fakt në fjalën e tij ka qenë një fjalë shkurtër, diku tek 8 minuta, teksa ka bërë prezantimin e drejtuesve të rinj, por nuk u ndal tek sepse ndodhë rëndom që media si për rastin e Shkodrës apo edhe këto nuk ka pasur asnjë prononcim, kur themi prononcim komunikim zyrtar nga vendi ngjarjes apo edhe një deklaratë për mediat ku mund të kemi mundësi edhe gazetarët. Është periudha e tranzicionit. Edhe autorët apo ngjarjet e tilla të cilat mund të ishin ndodhur në një kohë tjetër ndoshta shfrytëzohet në këtë periudhë.